Dublimi i linjës Tiranë-Elbasan ka detyruar sindikatën e transportit të paralajmëroj grevurie nëse nuk gjendet një zgjidhje për problemin e tyre. Zia Hasanaj ka bërë me dije se janë drejtuar kryeministrit me një peticion për anullimin e kësaj marrëveshje. Gjigje konkrete nga ministria dhe këto nuk ka, për arsye se unë që ose atë ditë e kuptuat mirë, unë isha si përfaqësues i ftuar nga shoqëria transporteve për të njohë me problemet e tyre. Sot po jap vetë konferencën në emër të sindikatës dhe peticionin që është drejtuar kryeministrit, sipas afateve ligjore dhe administrative, ne përgatitemi për të marrë firmat e gjithë personave për pjesëmarrës në grevë, në qoftë se është e nevojshme, por ne shpresojmë që qeveria do të ndërhyjë sepse këto janë gafa që paraqiten ligjërisht dhe qeveria do të ndërhyjë që mos na lejojë me shkuar atje. Qeveria po na lejojë me shkuar deri në grevë, le të na lejojë dhe ajo do të bëhet realitet. Bashkia e Tiranës ka licencuar vetëm pak kohë më parë shoqërinë Era Travel, që ofron shërbimin e transportit ndër qytetas për rrugën Tiranë-Elbasan dhe jepet e drejta të ushtrojë aktivitetin deri në vitin 2016.